tjetër është. Ne jemi në një vend ku vdes një njeri, lajmëron të afrimet, e bëtë varrimi, e me pas i zoti shtëpis i qanë në lëkat për të ngrënë bukën. Por si është nga islami kjo çështje, sepse kur vinë të afrimet, vinë edhe nga lartë. E nëse janë afër, ato rrinë gjithë ditën në shtëpi, duke ngushtu, e vinë njerëz për të ngushtu familjarët. E dera dhe hapër, tani nëse rrinë gjithë ditën duan bukë. Edhe ai që është udhëtar. A bëhet bukë, do më thonë, këtë rast. Në sens, në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, buk bën njopi tafër më dhe tatina që i ka vdik. Nëse për shembull, miqës tem i ka vdik djali për shembull. Unë do të më bëj buk për njerëz që rinë te miqja jam çat ditë. Për shka, për shkak se kur ka vdik Xhaferi radhiyallahu anhu, pejgamberi sa më ka thonë isna'u li ali Jafar ta'aman, fa innahu ja'ahum Fejnë huetahu ma ju zhgëllu. Ka thonë, bëni ushqim për familjen e Xhaferit. Për familjen e Xhaferit, për shak se ju ka orë një pun që i ka zonë. Nuk kanë mundësi me bo ato ushqim. E djetarë thonë, sunet ashtë me bo ushqim dikush pej familjes tatina që ka vdek, jo pej familjes vetë, po pej farefisit, kushereve. Tati që ka vdek, edhe kush ka nevoj pastaj me orë të ato, e jo mizon këto persona që janë të mërzit shumë me vdekjen, me sene, mi ashtu edhe bukën. Kjo nuk është prilësimi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam.